Po, Pushim te lux. Punë, ku keni ëndërr. Po ne do shkojmë ke Melia për shembull, Melia, kena 3 Po, ditë Melia. Unë do marr Po, Henry me vete, do vish Henry me mua. Ikim. Po, ti ke fitove ti me? Po, pra kena këtu me bujë. Nga që e kam emrin Bujaka. Ue, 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 Do bëjmë jetë luksi. Ue, që e kam emrin Bujaka. Ha. O Bujo, kam një, kam një, kam një gjë që dua ta flas me ty, se unë mu s'pëlqen me fol mas krahu. Për ça? Kam, kam një frikë që po ndikohesh shumë nga Moza. Kush unë? Po. Jo, unë s'ndikohem. Se mu s'pëlqen fare mënyra si po vepron ajo ndaj teje. Edhe unë ja kam thënë asaj edhe në sy këtë gjë. Po, as mu... Edhe qëndrimin që po mban ndaj kësaj punës Fidës. Se ti s'ke asnjë Asnjë faj. Po dhe po të bien të gjithë në qafë. Më zhak. Jo thjesht nga që nuk e diskutojmë. Sa kesh të ikë për këtyne tema ose s'marojnë këto tema o zemër. Jena dhe ullë pasha zotin. Dakord. Edhe për një men nuk ndikona fare zero. Okej. Se erdha me nejt me ty e me Henrin, qëta është gjo që është me e drejt, po t'isha ndiku ose kisha bo diçka, nuk ka shumë. Nuk e kam aty në zemër, e kam... Po jo, qa ke me të, e ke me atë, po nuk kam gjë me atë, me mu s'ke asi gjë, as ti as Moza. Nuk kam, shpirti, asi gjë me ty. Dije, unë s'ndryshoj raport me ty, as me Mozën për këtë problemin e juj. Mirë, se. Chill. Edhe... Bujaka, ha, se ishe pjesë e Bujakës? E kam tripin Bujaka, gjithë kam pas qef me shku në Afrikë. Sa larg. Po bro, nuk kam qef me shku shumë. Më pëlqejnë këto vendet luksoze, po ma luksoz që është Shqipëria, ma detit fort se Shqipënia, s'besoj që kanë këto Që janë ato, hajde, nashta Maldive është e bukur. Tajlanda. Sicilia është shumë e bukur. Po çfarë Sicilia s'ta bëj llaf me Shqipëninë Edhe Ibiza është. Shqipëninë e ki dhërminë. Ibiza ka plazhe shumë të bukura. Po, po, unë po flas pushime si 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 në fermë qëtu me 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 dal në xhungëll, me dal me Në Afrikë. Me dal në Amazon. Formentera bo Me po, po, me po sene tjera krejt komplet vlla, jo pushime që si luksi e sene. Aventurë ma, do aventurë me pak fjalë, me dal me ato Mitsubishi qu Shumë hap me, me, me luana, me tigra. Safari, kësi sene, tripa. Po vlla mi dal luanit përpara, mi dal tigrit. Aha, në dhomë. Ja, unë luan, ai tjetri tigër. Ai na ke anash. Me gjarpna, me mirmonga. Se di që ato sene alo si kum po, i kum po se ondër gjithë. Se Bujaka, the meaning of my name, e kum pas edhe pe aligjis, po këta afrikant që i bojnë ato ritualet e veta rreth zjarrit, atë kërcimin, ajo quhet Bujaka. Ah. Ashtu ë? Bujaka is the dance Po ku se afrikan se varet ku se ato bëjnë shumë më kanë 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 e disa tribe janë ato sa po, po, ka tribe tribe etnike ka aty. Më këqyr shumë. Unë kam punu shumë me afrikanët, i kam përkthy kur punoja në ministri në Gjermani, që punoja përkthyse kur erdhën afrikanët 2015-ën, erdhën azilantët, erdhën 1 milion azilantë nga Afrika. Në Gjermani, Në Gjermani. Erdhën nga Italia. Erdhi ajo periudha që ishte fluksi i emigrantëve, që erdhën gjithë Nigeri, Kongo. Nigeria, po. Po, dhe kam përkthy shumë nga Nigeria. E po ta shtini dost temin. Janë shumë njerëz interesant, fakt, më pëlqejnë. E kisha një shok temin shumë e me neve në vjen të Gjoshi. Edhe ma ka bo një herë stilin që shehojnë ata pulën me oriz. Me dorë, atë me dorë. Me dorë, po, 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 Jo, mënyra kanë gatimit. shumë të fort, Gatimin e kanë të fort, Nigeria. Quhet suja. Edhe qajo suja, bëjshin shumë interesant me do magi, me do veget, me do erza, e djekst. Ta, edhe Ludwigin, shembull, kur e veti është prej Nigeria, shkojshëm në restorant, shembull, deti e kështu. Bro, chicken with rice, bro, chicken, Chicken bro, e kanë bro, qef, po. chicken, chicken, bro, bro, I can't eat it. Kanë qef, bro, se e mësu e kanë ushqim të vetin, suja quhet. Shumë interesant suja. Se mu më duket si larg e Afrika, nuk është se e përqafoj shumë si. Si Unë koncepte do shkoja si- në Formentera për shumë, më pëlqen shumë Formentera. Ku e Formentera? Ja, është një ishull në Ibiza. Po. Ibiza Shumë është i e fortë, bukur. Spanja Shkohet gjitha është e me, bukur. me vapor, me anije, me varkë. Është ishull, Ibiza, me të thënë drejt, Ibiza kisha ka shku- plazhe shumë të bukura. Se i ka shumë të ndryshme plazhet. Po. Ti s'do me performu Ibiza janë kisha Ibiza shku me shoqni, o vlla, o pëder. Shoqni, po. Me Me shoqni. shoqni do ikësh, do ikësh. Për shembull, Ibiza sa me shku me gruna, pëder me... Ka, ka, ka Ka, plazhe nashta, sa po, dushme jo, edhe bro, se- familjare. Po edhe me grun mund është me shku në Ibiza, se s'ka E nej mia gjatë me keqe, shiu, po. me shiu. Ka shumë, psh, qa di unë e qa të them atë, Gjithë. atë veç Plazhet janë halakati e vlla. Jo, më zemër, nuk është ashtu, është, unë kam shku, nuk kam shku në periudhën Po e flas fluksit. Ibiza, zona që i di Po, unë po, e DJ-a. vlla, Ka më pëder. plot me klube është, a, a, patjetër, po është dhe plot me plazhe shumë të bukur që mund të shkosh dhe me Të familje. vesh qetë, po. Veç me veç nga kjo Mirë, ma, zona. a, Ka po mirë. kështu, do me thënë, janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Kjo është e bukura që në një vend aq të vogël ti gjen Unë- një larmi. Unë dal edhe me grun, që mos dal ashtu. Kujdes mikrofonin. Po, Shpëtoj, shpëtoj. Kom qef me shku në evente pak ma ndryshe me grun, a vëdin, Pa, ma- të evente ma, ma, ma zëtnishe, Klas, ma klas, ma, jo është bu, normal, shkon edhe ato në një ditën, ta them ashtu, ditën i kom qef këto eventet në Ibiza, shembull, ato janë nice, po natën ki qef diçka tjetër, a vëdin, se, se kena edhe më moshën me dal ashtu, a, a, mu tranu. Jo më i gjen atje të gjitha, po mu më më bëri përshtypje që aq vend i vogël sa është, gjen kaq shumë diversitet plazhesh. Është shumë ndryshe nga një një cept komplet ndryshe nga tjetri. Pa zhurma, Pa zhurma dhe plazhet janë gjiret, janë të papame dhe janë të ndryshme, pra ke një shkëmbor, një ranor, një të verdh, një të kuq, një ku ç'a të them unë ty? Pa fund ndryshim edhe vegjetacioni ku ti shko për plazh, në aq vend të vogël. Edhe Formentera është shumë e bukur, ka rërën kështu të verdhë, është shumë e bukur, shumë ka pëlqyer shumë Formentera. Shumë e bukur është. Edhe është si e bosh, si e izo, si, si bosh komplet. Është shumë Wild West e Formentera. nice. Tashi unë po Po ti, flas. Henri, ku kam ki qef qenë me para shku? 20 vjetësh. Spanja kom qef, herë kom qenë, do më thënë, Ku ki qef, po menoj, ku, ku, në Spanjë pra. A, në Spanjë ki qef. A, se thash, Spanjë. po thu s'para kom qef. Ah, jo, Spanjë, Spanjë. Spanja kam qef, herë kam qenë, ëm, e kam shiju kështu shu, super shumë. Po, du me zbulu, du komplet bregdetet, që ka, do me thënë, mu më pëlqen. Po, pastaj janë këto Unë Singapur, edhe- Hong Kong, Unë, du unë i t'i kam shokët e shëtis mi në Barcelonë, edhe në Castello. Në Barcelonë. po. Shumë Ata e bukur shokë që ja kum kallëzu, ata janë do prej tyne. Edhe kam eh, Edim Blakshorin e kam atje, Enisin, rinë Mhm. në Barcelonë ata. Thojnë, hajde, hajde, po s'u bëj Shumë e bukur shaman me shku. Barcelona e Kam papame. qef me shku në Barcelonë. Shumë e bukur është. Yll. E kum pa dhe i këngë për Barcelonë. Me vërtet? Do stati kam Barcelona. Po. Barça, Barça. Po pse s'na vjen çik nga këngët e tua? Barça, Një Barça. herë kam gjuhë këngën Apo e se Bujës, kam- një herë kam gjuhë, ka shumë të bukur. Kënga? Formula Këngën e 1. Bujakës, Formula 1. Formula 1. Shumë energjike. Bujaka, Bujaka. Jo më ta pëlqen, po për me kush e nin, thot, wow, wow, shumë energjike. Se ndryshe pe këtyre që ka një. Po. Ti sa ke lançu shumë këngë? I ke në YouTube ka shumë këngë? Kam një dhe të kongë, unë e kam një kongë Ronaldo, Po mirë, do- kënon ti, do po Worldwide Nuk e ke Record, Worldwide Record. Okej. Worldwide Record, gëje mirë që po të them, në TikTok Popular Song Po? për Ronaldon. Po. Nuk ka bo kërkush për Cristiano Ronaldon, s'ma ka thynë që nashta ka dalë, se si tash jam them, ka Si dalë. quhet Ronaldo quhet Po, kënga? Ronaldo, Bujaka Ronaldo. Po. E, Në TikTok ka për mi ka shku dikon për 85 i, mos të them, kështu ka thy shumë klikime, miliona po i hera, bedin, e, klikime në TikTok. Është popular song, po jam bo për mi 300.000 video me qatë Ma kongë edhe në këngën TikTok, tënde? po. Shi. Ke bër, ke Kam bo bo lek me video, atë? Ke ha? pas mundësi me bo lek me atë? Po, kum E bo ke pak lek, monetizu? kum, kum nxjerr diçka. Ti ke edhe njerëz tjerë që marrin pjesë te të ardhurat e tua, besoj. Ke studio, Menaxher, ke menaxher, Jo, ke e kështu, kena po, ke ken strukturë. fatalin i cili na i menaxhon. Ato me Foli Publishing. Mirë. E, me Ronaldon ja unë po harin, vëlla, pa të kanë Ramazan. Ka tekst apo si e ke Po, bë me po. tekst? Qa thot teksti? E kallëzoj karrierën e Ronaldos. Cristiano, Cristiano, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, e dha gol, e dha gol, tornado, tornado. S'po mona kërka më shpejtësi marramen se impressive in stadion. E, s'po mbjen mend që tash krejt, apo din? Po pse për Ronaldon, e ke qef Ronaldon? Po, se është i vetmi lojtar që i ka fitu tënë ato e vazhdon alo. Kështu. Është i fort, është i fort Është, shumë. është i papomu vlla, I fort. as nuk u shnosh si këta tjerët, as ka disiplinë. Një lloj, Ronaldo po, mas ashtu orës është, 9 e fik telefonin, rri me fëmijë o familjar, plus u rrit me një babë që ka pas probleme me të, s'ka pas kushte, ka pas non-stop të pim babën, apo kupton. Ka hek shumë Ronaldo bro, apo din. Që ata është i disiplinu me ja kanë shumë inati, i thojnë me një madh, o vlla. S'ka si Ronaldo, me ne. Ka fitu 5 Champions League për herë.